Emigracioni apo lëvizja demografike është një fenomen prezent në vendin ton që prej viteve 90 e kjo është me evidente në zonat rurale apo qytetet e vogla. Me kamerën ton sot kemi qënë në fshatin Humelit ku edhe këtu ndonë se vetëm 13 km larg nga Gjirokastra. Situata është e një shtëpi të braktisura, rrug të boshatisura, apo më keq, mungesa e brezit të ri, ishin ato që hasëm që në momentin e parë. Shkak për këtë largim të popullsisë, siç tregojnë ata pak banor që hasëm, ngelet pa punësia. Shumë mirë. Ku je shëri? Ndash pa fshatë, ndash pa njerëz, ndash pa çdo gjë. Ja vjen tani në gjithë, ja kri një muaj, dy muaj, dhe i kënë brapë. Kur edhim neve këtu, që fshatë pa përshë, për që lakë, që këtu. Që pa përshë farë. E në le, pas taj fëruam, se neve kem fëruam shtrati këtu i para. E fëruam neve këtu, zbësën dhe të pushtë. Ka në rush, ka në vend dhe në gjokas, kam punë në gjokas. Patate, pepeka, domate, qep, që një vojë ka shtipia. Kujtoj fshatin të gjallëruar, me dashuri, dueshin njërzit njëri me tjetrin. Kur vinin ato festat të vitit të ri, të Pashkët, mblidheshim shtëpi më shtëpi këndonin. Sot janë një 5-6 pleqë të shkretët, presën beharin të vinë fëmia që të kënaqen një çik. Fshati sot janë larguar. Janë larguar. Jo, s'ka arini. Janë larguar të tërë, ca pleqë janë. E vinë beharë këta, këthe një çikë. Ka pasur rreth 400 ca banor. Në familja përsisht? Në familje kemi 90 familje. Po, si u bë ky fshati? Fshati është bërë na viti në 67. Nga erdhën njerëzit këtu? Pjesa më e madhe që jenë nga fshati lashtë. U me di që vjetë që i thonë. Me prejar dhe romake që i thonë, u me li. Pastaj erdhën këtu, pjesa më e madhe që jenë të ardhur, vëjë. Rështuan këtu. Kjo pjesa këtej kjenë vëndalij. Në migracion. Ska mas një të mermalin që kështë një fëmi. Mungesa e ujtëpishëm në këtë periudhë ishte një problem tjetër ngritur prej tyre. Me uratë më gjantë, jetë një s'ka mund. E shmgjullë. Kepa të lakë, kepa kështu u iske. Po si a bëni? Shte be, mi jam bushu në një kovë. Kem... Kazani lartë banjë ose kemë marrë në jo 10 kuntal. Ashtë problem, ashtë problem. Ashtë problem se është me pakicë. Po ujë e pishëm si e siguroni? Ja, na e ujë me që vjenë, pritet. Ujë ne kemi lumë atje në picarë, gurri thonë. Që jo ne të furnizojshim me ujë, për gjithë Gjirokastra, për të futesh në tubacion furnizojsh Gjirokastra. Jo ne. Tashti, njerë vjen, njerë potisin, potisin sahatet, nuk potisin njerëzit, do pini muj. Banorët e fshatit Humelit jetojnë kryesisht me të ardhurat nga familjarët që janë emigracion dhe sektorin e buqësisë.